Dëgjojeni këtë histori, vërtet të çuditshme. Ishte viti 1967. Mike Mini, një irlandez 33 vjeçar, pati një vëgim. Vëgimin e pati në datën 24 dhjetor të vitit 1967. Dhe për disa, ajo ishte një çmenduri, sepse ajo që vendosi atë mbrëmje se çfarë do të bënte, ishte një sipërmarrje shumë e rrezikshme dhe tani po ja u tregoj. Si gjithmonë kush është rastisht dhe nuk e ka bërë ende, bëjni like faqes dhe videos që të shihemi sërish dhe ju faleminderit që jemi prerë bashkë. Mike ndose ishte një djalë i fortë, nuk besonte në asgjë, nuk ishte një besimtar, por vëgimi që pati ishte kaq real sa që ai donte që të sfidonte vetveten. Mirpo në atë kohë gruaja e tij ishte shtatzane dhe ai nuk mund t'i thoshte dot gruas. Për më tepër, ai mendonte që një koincidencë kaq e madhe nuk mund të ishte diçka që vinte nga një mendim personal, por kishte një lidhje me diçka hyjnore. Pse? Sepse 33 ishin ditët pra që jetoi Jezusi në tokë dhe sipas tij ato vëgim që ai pa mbrëmjen e 24 dhjetorit kishte lidhje pikërisht pra me rilindjen ose me vdekjen e Jezusit. Dhe ai mendoi që vetëm në një eveniment që ai kishte menduar mund t'i jepte fund kësaj imagjinate ose atij vëgimi që pati atë mbrëmje. Dhe çfarë bëri? Vendosi që të bënte një çmenduri. Pasi përgatiti se çfarë duhej të bënte, e quajti nata e fundit. E keni parasysh pse e quajti nata e fundit? Pikërisht pra ai në natën e fundit rriti që të gjithë shokët, miqt, të gjithë gazetarët e tjerë, por një njeri nuk mundi ta thërriste dot, sepse dinte që nuk do ta lejonte. Ajo ishte gruaja e tij. Si përfundim, ai mendoi që të çmendurin që të bënte, donte që të sfidonte vetveten. Të jetonte 33 ditë brenda një arkivoli nën tokë. Ky ishte misioni që ai dëshironte që të bënte. Dhe nga vëgimi, ai mendonte që 33 ditë do arrinte që ta bënte, dhe kështu përgatiti të gjitha gjërat që i duheshin. Kryesisht përgatiti varrin. Ai si mund të quhet, ai arkivol ishte 1,90 m, pra nuk lëviste dot, 60 metra i gjerë dhe 1,90 i gjatë. Ndonse Mike ishte pak më i shkurtër, por aty brenda krijoi edhe një vend për pjesët fiziologjike të njeriut. Megjithatë, aty kishte edhe disa tuba për të ngrënë dhe tuba për të pirë që vinin nga jashtë. Njëkohësisht kishte edhe komunikim me botën jashtë, por ishte komplet i bllokuar. Pra këtë mendoi që të bënte dhe filluan punimet. Nga punimet kishte disa shokë që e ndihmuan, por kur nuk do t'ia priste mendja që do futeshin në mes edhe televizionet. Por televizionet erdhën më vonë. Megjithatë ai vendosi që të bënte këtë çmenduri. Pra hapi një varr 2 metra të thellë, 2 metra e gjysmë të thellë dhe vendosi aty arkivolin 1,90 m për 60. Dhe ndejti aty brenda. 2 tubo, njëra nga një anë dhe njëra nga ana tjetër, funksiononin njëra për frymarrje, kurse tjetra ishte për ushqime, pra për të ngrënë apo për të pirë. Atë që bëri edhe David Blaine, qofse mbani mend, kur u mbyll për 40 ditë sa ishte në Tower Bridge në Londër, qofse mbani mend, që ai me anë të tubove hante aty dhe pinte dhe qëndronte aty brenda, pra duke sfiduar vetveten. Por këtë e kishte bërë prapë pikërisht ky irlandez, Mike Mini. Dhe Mike Mini, siç ju thash, ishte vetëm një barist. Ai nuk besonte në asgjë. Nuk besonte sepse nuk ishte besimtar. Mirpo vëgimin që pati i tregoi se çfarë, me një fjalë atë vëgim që pati, që nuk e tha kurrë, sipas gjasave, sepse vdiq 72 vjeç. Ai vdiq tregohet nga infarkti ose nga sëmundje të ndryshme, megjithatë pak rëndësi ka. Rëndësishme është evenimenti që ai bëri. Gjatë atij momenti që përgatiti këto natën e fundit, thërriti të gjithë, por nuk thërriti njeriu më të shtrenjtë për të, sepse ata dashuroheshin që kur ishin të vegjël. Dhe ai e dinte shumë mirë që gruaja e tij kurrë nuk do ta lejonte të bënte një çmenduri të tillë, për më tepër sepse ajo ishte edhe shtatzan, ai nuk e thërriti. Dhe ai brenga më e madhe ishte vetëm kjo. Madje ka disa që thonë që ai vdiq në moshën 72 vjeçare pikërisht nga kjo brengë që
e mbajti në vetvete për vite me radhë. Dhe kështu vendosi. Pra një ditë e hapi varrin, çoi, përgatiti çdo gjë dhe u fut aty brenda për të qëndruar aty 33 ditë. Pas 2 ditëve që gruaja e kërkonte, shkoi një gazetar në shtëpinë e saj dhe trokiti në derë. Ajo e hapi derën dhe pa. Po ju tha, ç'kërkoni këtu? Gazetari me një kamerë në dorë tha, si ndjeni? Tha që burri juaj është mbyllur i gjallë brenda një arkivoli. Ajo mbeti pa fjalë, çfarë po thua? Dhe kështu nga i moment ajo e mori vesh që burri i saj ishte futur për të sfiduar vetveten, pa ditur asgjë, nuk dinte asgjë as për varrimin, por as edhe për vëgimin që ai kishte pasur. Si përfundim, gruaja shkoi vrap aty, ashtu siç ishte, me bizhama dhe shkoi tek vendi, tek ai pubi, sepse u bën në Londër ky eveniment dhe i tha pse këtë çmenduri. Merreni me mend, nga momenti që shkoi gruaja, shkoi edhe BBC. Dhe nga momenti që shkoi BBC, e transmetuan direkt 24 orë e transmetonin në satelit. Dhe u bë një nga evenimentet më të mëdha që mund të ekzistonte deri në atë kohë. Në vitin 12 shkurt të vitit 1968, pra atëherë filloi evenimenti. Por Mike Mini qëndroi aty për 63 ditë, jo për 33 ditë, por për 63 ditë. Pse? Sepse nga momenti që të qëndroi, ai nuk e dinte, me qarë nuk e parashikonte që ai vëgim që pati mund t'i jepte kurajo për të vazhduar atë test që ai bënte, por njëkohësisht për t'i dhënë frut edhe atij asaj imagjinate që kishte. Dhe nga ai moment, pasi doli, sepse kishte probleme me lëvizje të trupit, me kockat, edhe me perceptimin u bllokuar etj, pra kishte shumë probleme në përgjithësi, megjithatë kur doli nga aty u bë një nga njerëzit më besimtar që ekzistojnë, sepse gjatë atyre momenteve që gjendej aty, pra i nën tokë, 2 metra i gjysmë nën tokë, ai pati vëgime të tjera. Vëgime që nuk i tregoi asnjëherë, madje nuk kërkoi asgjë, edhe pse i kërkuan që të bënte një libër, ai tha ato që un pash dhe vëgimet e mia do të vdesin së bashku me mua, tha, kur t'jet dita. Dhe kështu ndodhi. Dhe ai nuk kaloi as në rekordin botëror, sepse në atë kohë nuk kishte as dikush që ta provonte. Pra nuk kishte njerëz që ta provonte, e bëri pse kishte vëgimin dhe pse dëshironte të bënte diçka. Pra nuk është se e bëri për të bëri famshëm, nuk e bëri sepse i duhesh të futej në Guinness, absolutisht jo. Por ati interesonte vetëm ai vëgim që kishte parë. Pra atë që ai ndjeu diçka dhe e bëri. Në fakt ai i mban akoma sot rekordin botëror 63 ditë nën tokë, pra i mbuluar me dhe në një arkivol, është i vetmi që ka bërë. Ai ishte Mike Mini në vitin 1968. Mbahet si një nga evenimentet më të çuditshme të bërë ndonjëherë, por ato sekrete që ai kishte, qoftë të vëgimit që pati në dhjetor të vitit 1967, por edhe vëgimit që pati gjatë momenteve që ishte aty, pra të netëve që qëndroi, se për atë ishte net natë edhe dita, sepse nuk shihte dritë nga aty që ishte, por të gjitha ato mistere që ai hasi, ai nuk i tregoi kurrë dhe vdiqën, ose më mirë u bllokuan ose u sistemuan së bashku me trupin e tij kur ai u largua nga ky jetë në moshën 72 vjeç. Dhe unë doja të pyesja juve, çfarë keni bërë ju një gjë që ju bën krenar, që ju thoni që këtë e bëra unë sepse kam patur një besim, kam patur një mendim që unë doja të bëja këtë. Një diçka, çfarë do qoftë ajo? Pas ka erë sot, shpresoj të jetë dëgjuar mirë. Çfarë do lloj gjeje të jetë? Një aksion, një shtëpi, një punë, një mendim, një iniciativë, një ide, pra një ide, cila ka qenë ajo që ju bën krenar juve, që thoni, unë këtë e bëra sepse pata një vëgim, ose pata një ndjenjë që duhet ta bëja, ose një ide. Pres komentet tuaja, sepse këto janë gjëra të bukura, quhen si ato levat e Arkimedit që na ndihmojnë si përpara. Një përqafim të gjithëve, ju falenderoj që jemi për bashkë.